pa ushqime, pa kulmbikok nga veriu nisën drejt Gazës Jugore. Ikja në zonën e shkatruar nga kufiri i Rafaut u bë detyrueshme për këto familje palestineze mëngjesin e së hënës. Këta nuk durojnë dot situatën kur njerëzit të dëshpruar luftojnë me njëri tjetrën për mbijetesë. Ajo që na bëri të largohemi nga Gaza sot është se ushqimi tani është i përzier me gjak. Në Gaza ndihmat vijnë në mas të vogël dhe kur mbërrin kamionet e ndihmës, njerëzit mblidhen në mas dhe ata luftojnë me njëri tjetrin rreth tyre. Me shpresën se do të gjej ushqim për vajzën e vetme që i mbijetoi në jug, u nis edhe Omar. Ne kemi arritur një fazë urie si kur më parë, kur vajza kërkon të hajë në mëngjes, nuk mund t'i jap ushqim apo pije. Kjo situatë ku njerëzit pas që vdesin nga sulmet ajrore izraelite, humbin jetën edhe nga uria, duhet të marrë fund sipas zëvendës presidentes amerikane Kamala Harris. Ajo si kur më parë me plot emocion kërkoi armpushim dhe dërgimin e më shumë ndihmave në Gaza. And given the immense scale. Duke pasur parasysh shkallën e lartë të vuajtjes në Gaza, duhet të ketë një armë pushim të menjëhershëm. Në tavolinë është një marrëveshje për cilën duhet pajti. Harris kërkoi nga Hamasi të plotësoj kërkesën e izraelite për listën e pengjeve të gjalla, pa të cilën pala izraelite ka refuzuar të ulet në karrigën e marrëveshjes së ndërmjetësuar nga SBA dhe Egjipti.